Aksioni Fuzha, ai me detaj. Ballistat, a kanë pas përkrahje në popull? Qiqa u konë kryetari krejt ushtrisë të atëhershme. Cili është mendimi yt për Ibrahim Rugovën? Unë nuk di që o njeri e bon diçka për Ibrahim Rugovën dyshime. Po kjo personifikohet me emrin e Adem Jasharit. Cili është mendimi yt për këtë luftë edhe për këtë njeri? Baca Halit, Zoti ta dhashtë shnetën. Amin, ja Rabbi edhe juve. E rrnofsh edhe 100 vjet. Jo, inshallah, jo, është mo. Se ti ki hala edhe me thonë edhe me dhonë. Faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim edhe për krejt që ke bo për Kosovë e për krejt ato hjeka që i fole me ty e me familje bashkë. Zoti t'rujtë. Me nder kofshi, e Zoti ju pagoftë edhe juve, e shumë faleminderit edhe për juve, inshallah një mirë gjithë për juve, e s'ka i shumë. Shumë faleminderit, Zoti t'rujtë e t'jep shnetën. Inshallah të nëve. Shumë faleminderit. Shumë. Për këto dhe shumë të tjera, bashkë bisedojmë me plakun e urtë nga Vushtrria, zotri Halit Idriz Mengjiqi, këtë të shtunë në ora 21 në KTV, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.